Një javë pas ndarjes nga jeta e artistes Amande Drita Pelingu, sot në këtë studio rrëfejnë miqt, kolegët dhe ish studentët e saj. Me shtitu ju hapën gazetat më të mëdha në vend sot, cili është e lajmi që dominoj. Një bisedë detajuar dhe një analizë e zgjeruar me drejtorin e informacionit në Vision Plus, zotin Lucid Dervishi. Viroza testimes dhe mënyrat për t'i shmangur ato, me i bisedë me mjekun specialist Dritan Ulqinaku. Këto e të tjera do t'i kemi sot në vizioni i pas ditës, asgjë për të humbur. Manila Çelën dhe Arbër Kadia. Pas pak, publicitet. Gazetat janë të shumta, lajmet po ashtu. Tek vizioni pas ditës, ne do të shohim se si janë trajtuar disa nga çështjet kryesore në të përditshmet shqiptare me drejtorin e informacionit në Vision Plus, zotin Lutfi Dervishi. Mirëse erdhët. Doja ta filloja këtë bisedë në fakt me një nga çështjet kryesore për qytetarët shqiptarë, që është shëndetësia. Dje kryeministri Rama ka vajtur në qendrën spitalore Nën Tereza dhe ka bërë një bisedë me specialistët e fushës duke i shpalosur në një farë mënyrë atë pjesë të platformës së tij dhe ka bërë dhe disa premtime për shlyerjen e një borxhi të madh që kanë kompanitë që ka shteti shqiptar për disa nga kompanitë e barnave. Çfarë do thotë ky lajm dhe a do ketë mundësi ta mbajë këtë premtim kryeministri? Në fakt premtimi i madh ka qenë shërbim shëndetësor falas për gjithë. Deri tani realiteti është i tillë që, domethënë, jeton me gjata që ka më shumë para, dhe jo ai që themi shkon për të kërkuar shërbim në spitalin publik. Ka një hendek të madh që ka ardhur duke u thelluar për fat të keq mes sistemit privat spitalor dhe sistemit publik. Ka një keq menaxhim. Janë në 7 vitet e fundit janë 8 drejtorë të qendrës spitalore universitare të spitalit Nën Tereza në Tiranë dhe reforma shëndetësore nuk është një gjë e lehtë. Nuk din në një vend që të ketë pasur lehtësi apo ta ketë kryer këtë dhe ta ketë thënë misioni i mbaruar për çështën e reformës shëndetësore. Drejt tani po jepen, themi, sinjale dhe mesazhe, po jo shërbime. Çlirimi i hapësirave është një ndërhyrje estetike. Ndoshta është domosdoshme, por që nuk zgjidh problemet. Problemet zgjidhen, themi, me reformë, me objektiva të qarta dhe me faturat të qarta financiare. Drejt tani bën veprime që nuk kërkojnë, themi, fondet më dha. Ky duhet një lajm që do jetë në vazhdimsi në ndjekje nga ne dhe ne do shohim se si do performojë realisht qeveria shqiptare dhe dëgjohet reform gjithkohës, prerje, shkurtime etj. Dhe një nga lajmet të tjera që ka kapur vëmendjen tonë është pikërisht një lajm provokativ nga gazeta Shqip, e cila thotë: "E gjithë administrata në këmbë." Çfarë do bëjë qeveria shqiptare nëse vazhdon shkurton? Në një anë, disa shkurtime janë të nevojshme, qoftë në administratë, sepse nuk është se kemi ëngjë këtij dhe djalë në krahun tjetër, në situata të themi është pak më e komplikuar. Në anën tjetër është palca ose eshtra, të themi, e shtetit është administrata publike. Për fat keq nuk kemi histori që shërbimin civil ta kemi të fortë dhe të qëndrueshëm, pavarësisht se kemi një ligj të miratuar që në vitin 2000. Dhe ky ligj në atë kohë presupozoi do të rrundej një ushtri të vazhdueshme prej 7000 nënpunësish, pavarësisht ndryshimeve politike. Ajo çfarë kemi parë është që një gjë e tillë, ndoshta nga ato 7000 nuk janë bërë as 700 që i kanë bërë ky ligj, dhe ka një tronditje dhe tërmet të vazhdueshëm, të kujtojmë pak ato tërmetet në zharrës, si nuk janë natyrore, por që janë të futura. Dhe nuk ka stabilitet në administratë. Do të thënë, një administratë e mirë do t'i shërbente të gjithëve. Një administratë ku reforma fillon ku do të ministrit dhe përfundon te pastrusja, jo e dikasterit qendror, po e dikasterit apo institucionit varësisë deri në zonën më të humbur, do të thënë, për fat keq kjo ka qenë, themi, një lloj tradite. Tashmë vendi ka nevojë për specialistë të mirë, janë kapacitete për cilat është harxhuar para taksë paguese shqiptare dhe para taksë paguese të BE-s.
se si do të hiqen dhe do të merren disa njerëz nga puna, besoj që kjo është një qendër të lupës, jo vetëm të aktorëve lokal, por edhe të betejës politike bashkëndërtian. Çështja tjetër që prapë ka të bëjë me financa, sepse me sa duket në gjithë botën vetëm për financa flitet, është çështja e deklaratës që bëri Podje në qendrën spitalore universitare kryeministri për sa i përket 100 ditëve që nuk janë të mjaftueshme nëse financat nuk janë të dhura. Mbaron 100 ditë, kalon një buxhet i ri ose kalon në një vit tjetër kalendarik. Çfarë do bëjmë me buxhetin e ri ose çfarë mund bëjmë me këtë periudhë që kanë vetur kryeministri? 100 ditë para janë, themi, lakmusi për të provuar përveç sinjaleve, mesazheve dhe orientimeve dhe politikat që kanë ndërmend të aplikojë qeveria re. Qoftë sa i përket sistemit fiskal, që kanë bërë me taksat dhe tatimet, qoftë sa i përket angazhimeve të tjera elektorale që ka marrë. Ajo çfarë është e qartë që nga fillimi është që premtimet elektorale, do të thënë, nuk mund të realizohen jo 100 ditë, por ndoshta në një herë dhe 100 vjet, nuk i arrin dot kur i ke të përuara. Ajo çfarë është dyshim dhe problematikën në farë mënyrë është tek sistemi fiskal. Do të thënë, çfarë do të bëj? A është zgjidhje rritja e taksave? Qoftë kjo për biznesin apo për individet, kam frikë se do të ndodhë si me Çezin. Vitin që u dyfishua çmimi i dritave për konsumatorët, në fund të këtij viti kompania mbledhi më pak lekë se kur ishte çmimi i ulët. Pra, prioritet më mirë është formalizimi i ekonomisë gri, që është nëpër masa të frikshme, sesa thjesht ajo ekonomi që funksionon dhe është brenda sistemit ta mbingarkosh me një taks tjetër. E kuptoj, një lajm tjetër që ishte pak ndryshe është një nga lajmet e cila ka bërë pak ose ka qarkulluar së shumti në Facebook, është çështja e makinës Jaguar që ka bler ish ministra Bregu, e cila ose më saktë interesi te ky lajm është a do duhet që të bëhet transparencë reale për të gjithë pushtetarët dhe për të gjithë deputetët ose ministrat, sepse ky ka qenë një lajm që në Britani të paktën bëri një lloj rokade për sa i përket disa ministrave. Po, rasti britanik është, domethënë, është i veçantë dhe interesant, po për çdo rast, do të thënë, njerëzit në pozicione të larta bëjnë dy deklarime. Një është deklarimi vjetor në inspektoriatin e deklarimit dhe verifikimit pasurive, dhe një është deklarimi për të ardhurat vjetore dhe shpenzimet vjetore që i bën çdo qytetar shqiptar që duhet i kishte bërë. Kështu që edhe kjo rrezik duhet të reflektohet së pari në formularin e deklarimit të pasurive të zyrtarëve që tek ne ka një ushtri për 5.000 vetësh, që nga niveli më i lartë deri në nivel komunash. Së dyti, nga pikpamja e marrëdhënieve me publikun, sigurisht që duhet një shpjegim. E shoqëruar një shpjegim i plotë dhe i hollësishëm për çmimin e makinës, ku janë kushtet, më thet tash etj. Okej, një lajm tjetër që ka prapë qëndrojmë tek politika, sepse realisht politika është shumë e rëndësishme për shqiptarët, ne dimë, është si nga sportet më të rëndësishme. Ka të bëjë me një nga letrat më të rëndësishme që është çuar një nga liderëve në Shqipëri, që ka të bëjë me një letër që presidenti Obama e ka çuar Zotit Berisha, dhe i çon një mesazh që i flet që qeveri ose më saktë politika shqiptare dhe në këtë rast roli që do të marrë Zoti Berisha si një lojtar shumë i madh në këto vite të demokracisë, do të ndërmarrë për të krijuar një marrëdhënie të shëndosh midis qeverisë dhe opozitës. A do kemi ne të njëjtën klim të acartë që kemi pasur këto, themi, 4 vitet e fundit apo ka shpresë? Do të thënë, ajo çfarë kemi parë në 20 vitet e fundit me përjashtim të periudhave shumë të shkurtra, ka qenë tensioni i vazhdueshëm politik. Në një lloj, do të thënë, ideja që pluralizmi politik dhe dialogu politik më tepër u konceptua si një betejë politike, sesa si një tryezë për të zgjidhë gjërat me dialog, me kompromis dhe me konsensus. Letra tregon dy gjëra. Në radhë të parë është, themi, etika e qeverisë amerikane në nivelin më të lartë. Pjesa e parë që falenderon për kontributin dhe për vendimet e marra që shkojnë të në një linjë me politikën amerikane, dhe pjesa e dytë që rikonfirmon peshën, hapësirën dhe vendin që Zoti Berisha pavarësisht se antari thjesht brenda radhës Partisë Demokratike. E parë në të dy aspektet. Kjo do të thotë që ka një interesim nga ana e legjislativit ose amerikan për Shqipërinë, po, është një mesazh i fortë. Mesazhi është kjo, në Shqipëria objektivin e ka shumë qartë, problemet më dha në kuptimin e problemit që kanë vendet e tjera fqinj nuk ka, i vetmi problem ka qenë dialogu politik dhe mesazhi është dialog dhe kompromis në objektivat e mëdha që ka vendi. Dhe lajmi tjetër ka të bëjë me një lajm që kemi shkëputur nga Gazeta Shqiptare, që ka të bëjë me plotësimin e premtimeve që ka bërë
qeveria ose majoranca në raport me aleatët dhe ka të bëjë me emërimin e zotit Ervin Mete, kreu të GNTH-s në krye ose zëvendës ministër i financave, një pozicion shumë të rëndësishëm dhe dëgjojmë që shumë të rinj janë në krye të këtyre institucione. A do thotë që këta të rinj do japin atë shtysën që mbase ka nevojë administrata shqiptare? Po të rinjt janë shumë të mirë për vrull, për energji dhe për të bërë temi për mbysje televizie të mëdha. Nga natyra, do të thënë, kanë këtë cilësi. Por ndoshta duhet të kenë këshilltar të pjekur. Në kushtet kur ne kemi zyrtarë të rinj dhe këshilltarët akoma më të rinj se sa zyrtarët, ne kemi mbetet një pikpyetje dhe një test i rrezikshëm për ta parë. Ndërsa sa i përket thelbit të pyetjes, është hera e parë në 23 vjet që qeveria në nivel ministrash përbëhet nga dy parti politike, dhe që është PS-ja dhe LSI-ja. Ka pasur një marrëveshje parazgjedhore me themi Frontin e Majt, dukshëm kjo marrëveshje në kuptimin e realizimit të objektivave elektorale nuk është zbatuar, por gjithmonë medalja ka dy anë. Do të na do të preferonim një shtet të ndarë strikt shtet elektoral, ku në varësi të numrit të votave marrë partit të kapnin copën e vetë të kafshonin, apo do të kishim më tepër një shtet të një natyre tjetër. Kështu që a është respektuar marrëveshja? Jo. A është kjo në të mirë të interesit publik? Kjo mbetet për tu parë. Në princip edhe në pamje të parë, themi, duket pozitive që nuk ka këtë histori që një parti merr një ministri dhe mjel atë si të kapësh, do të kesh një lobë dhe një sis do e marrësh vetëm ti, domethënë dhe mos interesohesh për tjerë. Pra, ne do na duhet të presim të shohim si do jetë performanca e këtyre të rinjve. Mos harim vetëm një gjë, do të sot është data 9 tetor, mos gaboj. Do të thënë, qeveria ka marrë votbesimin në parlament më 9 shtator. Do të thënë, është ende një muaj dhe shumë shpejt, do të thënë për të vënë nota apo për të bërë themi parashikimet për afërta. Një periudhë qinditore në konceptin themi edhe perëndimor, është ajo periudha e testit për të parë drejtimin, për të parë sinjalet e dhëna dhe për të parë angazhimin konkret. Deri tani qeveria duket të ngjan pak atyre fëmijëve që kur i pyet çfarë mësimi shkoj për nesër, thonë edukatë shoqërore, punë me dru, kompjuter, dhe ende nuk është futur matematika, fizika, kimia tek gjërat e rënda. Janë çështet që ne dëshojmë se do ecin në ecurinë e tyre dhe do kthehemi sërish në këtë hapësirë tonën. Faleminderit shumë që ishem prezant me ne. Tani do ndryshojmë komplet temë, do flasim për atë që është cilësuar si uragani vërtet i zërit, një ere e cila shqiptare, e cila ka ndryshuar totalisht perceptimin për shqiptarët në Itali. Bëhet fjalë për Elajda Danin dhe gazetarja e Vizionit Pasdites, Mersi Bardhi, e ka intervistuar atë. E ardhur nga Italia për të qenë pjesë e show-t të apartamentit 2XL, ne kemi përfituar për të shkëputur një intervistë të shkurtër rreth projekteve më të fundit. Jam pak emocionuar pasi sa po mbyll shfaqja me djemt e 2XL, cilët janë të mrekullueshëm dhe unë me vite që shoh këtë shfaqje dhe gjithmonë kam pasur dëshirë shumë të madhe që të jem pjesë e kësaj shfaqje dhe sot u bë realitet dhe jam akoma me emocione. Projektet më të afërta janë, unë jam në studio gjithë një kohë të fundit duke dëgjuar dhe propozimet e reja, duke regjistruar këngat ato që mendoj që janë të vlefshme për t'i regjistruar. Jam duke menduar për një album të ri i cili do vi në vitin e ri që vjen. Albumi i parë është publikuar në korrik të vitit në Itali, në Shqipëri akoma. Është një mini album, një EP, është albumi i cili është ai album që personifikon dhe fiton timën në The Voice, pasi brenda ka dhe cover atë The Voice, dhe mund të them drejtën që në Itali po shon shumë mirë dhe për këtë jam me të vërtetë lumtur. Kemi informacion që do jesh edhe pjesë e Sanremos. Jam duke punuar shumë, them drejtën, dhe du të kem një material shumë të mirë për të përfaqësuar veten time në Sanremo. Unë jam në Shqipëri këtë herë me një nga menaxherët e mi, me një nga ato persona që merren me menaxhimin tim dhe kurimin tim. Ai është Francesco, e kam besuar karrierën time për momentin në dorë. Ogni volta che veniamo qui in Albania siamo molto contenti sia Gjithmonë kur vim këtu në Shqipëri jemi të kënaqur me takimet që realizojmë me publikun shqiptar, si dhe për mikpritjen e ngrohtësinë që gjendet këtu. Jemi duke përgatitur edhe disa projekte për të realizuar në Shqipëri, por për momentin nuk tregojmë dot asgjë. Albania. Per lei e per voi.